Një prej antarëve të komisionit, Zoti Braçe, përpara se të kalojmë në publicitet, do të ndiqni pak momente nga konferenca e OKB-s mbi ndryshimet klimaterike, ku është i pranishëm kryeministri Rama. Këtu është momenti ku është takuar me Zotin Boris Johnson, kryeministrin e Britanisë madhe. Janë këto pamjet pra nga nisja e konferencës e OKB-s, pak minuta më parë, me ndryshimet, pra konferenca e OKB-s për ndryshimet klimatike. Është një konferencë që zhvillohet në Glasgow për klimën, pra në Skoci. Është momenti i takimit të Zotit Rama me kryeministrin e Britanisë madhe.